Në Kosovë ka, ekzistojnë në rrethina tjera po për rajonin e Prizrenit Sharrit jam e vetëm jam. Në këtë teren që mirë me bletari. Edhe është edhe një bletare tjetër që ka fillu edhe ajo, po ajo tash ka fillu, ka marrë pakës inspirim prej meje, besoj që do t'jem inspirim për shumë femna tjera, kam shumë shpresa. Kjo ka qenë e papunë dhe i ka ardhur si ide nga një panair që ishte kjo që kishte vizituar një panair dhe kishte bërë një tegëll mjaft. Edhe aty thot do mu marrë me bletë dhe pastaj unë vendosa ja bleva 4 koshere në vitin 2009-2010. Edhe nga aty filloj do të thot me 4 koshere i bani 11 koshere, do të thot i bleve dhe 7 po mduket i bani 11 kurse nga dimri i dolën 9 edhe pastaj ka vazhduar shipja deri në vitin 2013. Është rëndësishme bletaria e qëndrueshme në radhë parë sepse bën polenizimin E natyrës. Edhe mjalta, domethënë si produkt që i shërben njeriut për shumë smundja, po edhe për nevoja financiare themi. Kupton se njeriu do të jetojë nga diçka. Kjo është. Pa blet nuk ka jetë. Qofse nuk ekzistojnë bletët, as natyra nuk ka me ekzistu as njerëzimi, e kështu që na veç jemi në vazhdim e dojmë jetën. Ile para 3 viteve kemi pas problem, sepse inspektorët e qeverisë Kosovës, kryesisht të Ministrisë Bujqësisë, nuk kanë ardhur në këtë vend për të shiqur bletët. Edhe kështu që kemi pas probleme edhe nga viti 2017 përballemi me gjykata për ta fituar drejtën tonë. Vështirësi kemi pas për me arrit deri në këtë pikë se vetëm me vetë financimi jemi gjithçka ndihmë prej askujt s'kemi pas. Fal Zotit fatmirësisht tash e kemi ndihmën prej Euro Natyrës, po këto kanë qenë në fillim punë që i kemi bo, nuk e kemi pas atë shpresën që kemi me marrë prej dikujt diçka. Edhe kështu bashkëpunim kemi pasur në të kaluar, po tash me prezencë fizike bashkëpunimi do të jetë edhe më i mirë.